show. Fall ship. Du blir sjaman. Gun, gosh, ship. Rere, bitter ship. Du blir sjaman. Der ship. Der ship. Du blir sjaman. Lucky. Duhet të falenderojmë të gjithë edhe ata që na kanë premtuar dhe përfundim na kanë dhënë. Sorry, warum ist mein Parkplatz besetzt? Wie bitte? Mein Parkplatz. Was? Der ist besetzt. Der was? Sollte frei sein. Dein Parkplatz, was ist das? Mein Parkplatz, der ist einfach besetzt und das geht nicht. A kam und sie, kemi zonë parkplatzin për thot? Po. Po. Unë jam shqiptore. Aha! Hajde moj, hajde zëra. Na trajme. Miranda Ade, më mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se gjeta. Miranda Ademaj, një menaxhere Hedge funds në Zvicër, që do thot, të lutem Miranda, për publikun që se marrin vesh, dhe për mua që se marrin vesh, njëkohësisht. A ka mundësi ta na thuash pak më sakt pjesën e profesionit dhe punës që bëni? Po, unë operoj në digjen e financave dhe menaxhojm hedge funds. Jemi të lokalizuar këtu në Zürich, po dhe në Liechtenstein. Menaxhojmë ashtu 80 milion. Okej, edhe diçka me Skanderbeg, a më duhet apo... Skanderbeg Alternative Investments. Si në kohë të Skanderbeut, me ja kthy pushken dushmanit, me i dalë zot vatanit. Të falenderoj që gjetë kohën me ardhën në shohën Folship. Faleminderit juve. Apo të pëlqen ambienti? Shumë mirë, shumë bukur. Sofat, apo ndihesh rehat? Kogja. A janë të mira? Po. Cili jastik po të pëlqen më shumë nga këta? Cila ngjyrë të pëlqen më shumë njërën? Kjo. Pse ajo? Po se di, se unë pëlqen. Ashtu, e? Sa vite ka që jetoni në Zvicër, Miranda? Nëjse unë isha 10 vite kur dola në Gjermani. Okej. Okay. Në Gjermani jetuva 10 vite. Okej. Okay. Ta shtik të në Zvicër jetoj që 10 vite. Dhe mandej kam shetit botën për një vit. Botën për një vit? Po. Unë i shkreti dhe në Kosovë, jam konë. Dhe këtu në Zvicër edhe... Jo më lakë. Botën e ke shetit, dhe më thonë, me pushime private apo në lidhje me punën dhe biznesin që e boni? Jo, unë vendosa vetëm me lëtu një vjetës as a backpacker. Startova në Sydney, shetita Australien. Australi? Po, ashtu edhe Outback, e cëla ishte ma interesant, se këtu në Evropë ose në tjera shtete nuk e ki. Ma ndoj vazhduva tani në Zelandë në Re, në Azi, në Amerikë, edhe ma ndoj u këtheva në Kosovë. Janë në hartë, janë në globin të kësorë këtë shtete? Po, janë kontinente. Okej, super. Ju tha që merëni me menagjimin e një firme, biznesmi, si quët Skanderbeg... Alternative Investments. Alternative... Investments. Kjo, a ka lidhje diçka, kur thuhet Skanderbeg, a është diçka lidhje me shqiptarët, apo është një firmë zvicrane, kompani zvicrane, nuk e di si mund të quen, dhe shi si... Jo, është... Se hynë në Skanderbeg këtu të ashe, është kompani shqiptare, apo... Jo, është kompani zvicrane, ama masi që unë e këmë themlu këtë kompani. Ti e themelusja kësaj kompanije? Po. E atëherë meriton i biga, po vla? Për arsye nëse pse i ke vendosur një emër jashtëzakonisht të mirë, besoj. Faleminderit. Faleminderit nga ty që ka shku mendja me vendosur të emër. Kemi edhe shumë suksese me këta. Ashtu, e? Po. Edhe na tregon funksionin e kësaj firme. Na operojmë në triget kapitale, globale, do me thonë investojmë në për kompania që janë të listune në bursë, po, kemi edhe strategjin diçka jashtëzakonshme, e cila, shemë, nëse jemi të bindur që kompanijës i hypë flifta, në investojmë, po të njëjtën, investojmë edhe në kompanija shka ju shdrypë flifta. Me këta ashtu që je ma konservativ edhe nuk je shumë i varën prej trigut global, su kur shemë, në 2008 në që ndodhe. Okej.
përveç punës që bëni, kohën e lirë ju si e kaloni? Nëse unë për para, nëse kështu 100% këmë punu gjithmonë ndekin e financët, po mas punës isha edhe modele. Modele? Po. Këtu në Zvicër? Edhe në Gjermani. Edhe në Gjermani? Po, isha edhe në Zatajnës, po edhe masha paret mira. Okej, po. Edhe ishte njerë këte më pak. A ka me gjonë ato pare, Mirand? Po normal se për ndryshe ma merë me njës. Numëri i kontës tim është 5, 6, 7, 8, 9. Se ka diçka me nga galu këte i ka kontë. Menoj që për kompanijës Skënderbeg ka me shumë gjosa për me, për pare vetëm. Otruit zotim, otruit zotim. Hajde, Skënderbeg, hajde, hajde, hajde. Hajde. U bafsh, lamsh, u bafsh. sa të vështira kanë qenë fillimet tua, Miranda? Për të arritur deri këtu, fillimet, flasim për fillimet, sepse për arritjet do flasim më vonë. Po, ishte shumë vështirë, se numër ne ishte femër, isha të i dikon bjëndin, edhe plus shqiptare, si një emigrante këto. Si e ke ndjerë vetën atë kohë, domethënë ai e përshtatur me popullin zviceran, edhe çfarë mendimi ke për këtë popull? Po në mes që kam jetuar 10 vite në Kosovë, 10 vite në Gjermani, tani në Zvicër, tani mandej kam shëtit botën, ashtu edhe integrimi ishte më lehtë. Po më mërmendja që vështirësia më e madhe ishte masi e krijova idejën të bindi bashkëpunëtor të me, sukur njani është zviceran, është Bruno Schnella, ai tjetri është Gjerman, është Thomas Blikna, ai është Risk Manager i Skënderbeg Alternative Investments. Okay. Ai ka doktoru matematikë, ishte profesor në Cambridge, në Bath. Ky zviceranë është, ka magjistru në St. Gallen, ka Gaia, ka CFA. Unë e kam bachelor, po prej aty një jam shka i përket akademijës ma posht, po jam ajo që ka kriju idejnë dhe kam pas kurajën për me startu këta. Okej. Okay. Edhe kështu si fillem, ma mërmenja që është shtirë për mua të marrë guximin të dalë si kur të mlusja e kësaj kompanje. Po, absolutisht, tash, edhe unë kam dëshirë mu bo biznesmen, me thonë drejten. Kam blenja dy golf nisha, me bo tre makinash, shitje bleje, po kanë metë në borë, s'pëm i bleje kush, s'pëdime dhe për tu. Problemi është se, si më isti Miranda, si ki arrit mu bo biznesmene? Po, shiko, masim këtheva prej udhëtimit të botës, startova të punoj me një kompanije cila është këto Nutokej, ku ishin me të vërtit kur i feja të financav. Edhe u kuptuam ashtu dhe ata ma kuptun botën time, dhe kështu që pata idejnë, pata strategjien e investimet, edhe ata u bëndën prej anese, edhe pse tre muaj det ju ka vy për me menu, po masa ne i ta nese ju me ty me kanë. Edhe normal që kur e vendosa emnin e kompanijës, ka me ndu shumë. Okay. A ka pas vështërsi, Miranda? Jo, heq, e kundërta, shumë ka reakcione, feedback pozitiv, okay. Po dhe si në mënyrën marketing, shumë jetë në menë, se është diçka tjetër, është diçka ndryshe. A më ndonëni që ka gjelozi ndaj, do më thonë, a ka nga ndaj shoqërisë tuaj ose vajzave që rrinë ti me shoqëve tuaj më saktë, gjelozi ndaj teje? A kanë gjelozi ato ndaj teje? Shikam, asë startosh të kesh suksesin, normalisht se kompania jonë ka fitu deri tash të 16 çmime globale, edhe normal që rrithi privat ndryshohet. Ndryshohet komplet? Po, edhe së kur në fillem, shemëll... Nuk ka moshe që isim fillem. Unë e kom pas një list, e kom që list të idiotav. Kështë që kush ishte kunra i destime, është e listë të idiotave. Po. Ta shi, kjo lista e shoqërisë sakt, a ka metë në një apo s'ka gjo? Shumë pak. Shumë pak. Të idiotave është mbush full. Full. Nëjse, unë isha varrit e kjo tjetër, se nuk jam... Të këqyrëm. Unë nuk jam dhe më thonë gjelos, ndaj kërë unë bile se unë i mburëm dhe i përgëzoj dhe i urej gjithë ta që punojnë dhe nuk ndalohen kur për të arritur atë që duan. Po, shoqja ju e ngusht, a keni shoqet ngusht, Miranda? Po. A është gjeloza ja, po, të cili libër është, kjo libri... Ja, jo, nuk është e idiotet. Nuk është e idiotet, është e... Jo, jo. Okej, është aty ku jam unë, dhe më thonë. Që është të diska. Femra dhe paraja. Mhm. Çfarë do thotë për ty kjo?
Shiko, jeta e zakonshme në business women është pak e shumë normale komplikushme. Kemi shumë meetinga, meetinga të gjatë, investment meeting, po edhe kemi shumë me udhëtu në përbot. Edhe sidomos, unë jam e bindur që vështirësia, sidomos në fillim, ma e madhe për një femër është se është një industri e dominuar prej mashqiv. Okay. E kështu që zakonisht ose shpesh jam si një femër e vetme. Okay. Ama besoj që i ke drejtat e barabarta. Absolutikisht, pëllë është ma e përfaqësueshme se janë shumë pak femra dhe respektuosh dhe pak më shumë. Ama për me pasat respekt duhet njëherë si qëto kush me fitu. Super, Miranda e fejuar, e martuar, e dashuruar, diçka? Momentalisht single. Single. Po. Si do doje ta kishe partnerin, ta kishe boss me para, apo s'ka rëndësi për ty vetëm të jetë njëri i mirë? Jo, vetëm është me rëndësi të jetë njëri i mirë. Para ti paske vetë, shushirë zotit. A ka dhe beqar këtu, ba? A ka dikush që do mu martu? A jeni gjeloze, Miranda, në përgjësi dhe ndaj partnerit tuaj në qofë se do t'a kisha ose kur e ke pas ose kur do t'a kesh? S'ma merë për një që jam gjeluzë, se jam shumë edhe në kështo më pëlqen jeta me lanë me jetu dhe me jetu. Okay. Po nëse funksionon mirë, nëse s'funksionon, adios. Do më thonë, gjeluzia është diçka jo e mirë në qift, apo qëfar mëndimi ke për gjeluzi? Gjeluzia e shnushur është e mirë, ma merë menja, po gjeluzia e smuar është shkeqe. E smuar është shkatruse, po. është dekje prurë se besoj për një lidhje. Definitivisht. Definitivisht, okej. Okay. Qëfar makine keni ju, Miranda? Qëfar kerri ki? Porsche. Porsche? Po. Natë në mirë, ka lëvëshin mirë, marri të ushtë. A shpenzoni shumë para, Miranda, dhe rrobat që i bleni? I bleni markë, apo s'ka në rëndësi, vetëm thjesht jetë e bukur? Thjesht jetë e bukur. Unë s'jam një njëri shumë kapitaliste dhe pse punojnë dhe i kanë shumë kapitaliste. A më shumë e preferoj natyrën, jetën shumë normale. Okej, okay. Ka në një, thashe them nga kolektivi punës për ty që e keni gjuhë në jërë dhe më thonë, thashe them, a ki nejti diçka mironë se dikush ka full, diçka për ty në ambientin e punës që ty nuk ka pëlqy? Ma mërmenja si gjitho njëri që e ka këta, gjithë mund ka të mirë, ka dhe të fjallë të këqia. Ama janë tjeshtë se në shka absolutikisht nuk më interesuar. Pa ke qenë në pushime në Dubai? Po. Kur? Para një vit e gjysë. Kur kime shku prap? Se di, se di agentin asë përst meq. Miranda, kam edhe një pytje shumë speciale për ty. A di me bo fliti? Po. A ke diçka për të thonë për mua edhe për të lëshikuesit e show-t Fellowship? Për juve? Për mua personalisht kam shef se më pëlqen në vetja dhe kam shef me një gjuhë fjalë mira për vete. Më pëlqen qëndrimi natyror. Po, qëndrimi natyror, po, super. Më pëlqen shumë, po mënoj që dhe këtë grupi ishte shumë profesional. Super, faleminderit shumë. Friendly. Faleminderit shumë. Very fine. Faleminderit shumë. Edhe muzika shumë e mirë. Shumë e mirë muzika. Me që të pëlqen muzika, besoj, e? Shumë. Me këndu? Me kënu zdi, duhet me kënu. Më shumë kështu me këtë. Zdi me kënu fare? Shumë pak, ha. Sa dim? Ku heq. Sa heq? S'kam heq mirë. Heq? Me kënu. Ja, vdi, pa, normal. Ato që din duhet me kënu. Ej, show full ship, jasi është, bla. Kjo është një shpije jona, është gjithë vejo vetëm himja. Jasi rijun, shif. Tak. Okej. Ashtu, edhe une kam mundësi të ashtu me kënu një kong si du që të mbëlqenë mu. Por regulli jonë është Miranda që ta kënosh edhe ti një kong me qenë se
jo gjithmonë vetëm me fut parën në konto, po edhe me knu duhet njëherë. Okej, veç 2-3 fjalë më shumë. 2-3 fjalë ti atisht e vet. Jemi ne, jemi ne. Më shumë sti. Vetëm ti kanë 2 fjalë, 3 aku është. Jemi ne. Çka kanë shon? Tashi DJ. DJ në e kongën. Ta ligjojmë atë. Ups! Bravo! Miranda Ademaj, të falenderoj shumë që ishe pjesë e show të Folship edhe këtë kongë special përshëndesim firmen punën tuaj dhe kolektivin e punës të gjithë të shoqërinë tënde në punë. Nga ty du diçka speciale sepse ti e din gjuhën gjermane shumë mirë, duhet të përshëndesesh edhe publikun zviceran këtu në gjuhën e tyre, edhe publikun po edhe teleshikuesit. Publik ndoshta s'kam, po kam zvicerane, e kemi vajzën zvicerane. Dua të më përshëndesësh publikun këtu edhe teleshikuesit në gjuhën gjermane, por edhe në gjuhën shqipe teleshikuesit shqiptar. I përshëndes të gjithë shikues shqiptar që janë në tokën e Shqiponjës, edhe ich grüße natürlich auch alle deutschsprachigen und bedanke mich fürs Zuschauen. Faleminderit.